Pra është detyrë e atij parlamenti që nesër mos ta kaloj atë draft i cili nuk do bëjtet vetëm do të dërmoj standardet e zgjedhjeve, por kjo nuk pengon opozitën për të fituar zgjedhjet e ardhshme. Gjykata kushtetuese nuk ekziston 4 vite pas miratimit të reformës drejtësi. Është bllokuar në mënyrë qëllimshme që çështje madhore dhe shkelje themelore të kushtetutës askush mos ketë në gjendje të çojë në gjykatë kushtetuese. Modeli që propozon Partia Socialiste është antikushtetues. Koalicionet nuk kanë të drejtë të propozojnë kandidat. Kushtetuta është në përputhje të plot me kodin zgjedhor në fuqi, me modelin e koalicionit që kemi sot, i cili është model që ekziston, është në fuqi, koalicioni me listë përbërë që ka Shqipëria, është marë nga modeli italian, dhe sot është në fuqi në Itali. Ligji zgjedhor në fuqi italian, dhe dua që ta nënvizoni këtë fakt. Ju keni Edi Ramën që ka e keni dëgjuar gjithë të kohë që thotë nuk ekziston ky model askund në Evropë, me jep një rast vetëm dhe të rishëm. Ne kemi marrë nga Italia në vitin 2003, e kemi marrë me konsensus në vitin 2003, pra Partia Socialiste dhe Partia Demokratike e kanë miratuar me konsensus këtë model, dhe Italia, Parlamenti Italian, ka miratuar në nëntorin e vitit 2017, ligjin e ashtu quajtur ligji Rosato, i cili aplikon për zgjedhjet për parlamentin italian koalicionin me listë të përbërë si që kemi ne. Është sot në fuqi. Nga vitin 1995, Italia aplikon koalicionin me listë të përbërë për të gjitha zgjedhjet në nivel rajonal apo në nivel bashkie. Modeli me listë të përbërë, pra ky që përfshihet në ligjin Rosato, apo në ligjin Tatarella, në Itali, për zgjedhjet administrative, përdoret si me listë të mbyllur, edhe me listë të hapur me votim preferencial. Gjë që rrëzon tezën e Edi Ramës, që për shkak se hapet lista, duhet ndryshuar koalicioni zgjedhor. Kushtetuta e Shqipërisë e 30 korrikut nuk përcakton asnjë model, por qartazi ndalon modelin që propozon Partia Socialiste. Dhe është plotësisht në përputhje me atë që ka sot kodi zgjedhor. Tashmë për publikun shqiptar, ky është një përshkrim i ligjit Rosato, cili do të jetë në dispozicionin tuaj. Pra për publikun shqiptar është edhe vendi i referencës nga e kemi marrë dhe ku përdoret sot e kësaj dite. Është një model që është përdorur në Francë, është përdorur në Belgjik, por nëse doni një model të madh, e kemi pranë nesh, vendi nga e kemi marrë e përdor sot e kësaj dite. Bie teza e Edi Ramës që ky model nuk ekziston. Koalicioni me listë të përbërë është në fuqi në një vend një demokracitë më të mëdha në bashkimin Europian. Është gjithashtu i mirënjohur si model në institucionet e specializuara për zgjedhjet e përshkruajnë eksakt si që funksionon në Shqipëri, e kemi marrë prej tyre për jedhoj nuk ka asë një ndryshim, ajo që propozon Edi Rama është hequr në mënyrë konsensuale në vitin 2003 si problematike. Pretendimi se është e pamundur që me listën e hapur të ketë dhe koalicione, pra me votim preferencial, ju e kemi thënë përgjigjen më herët, që në mjetë kësaj flete votimi, të bëhet votimi për partin që preferohet, partin e koalicionit që preferohet, dhe më pas të zgjidhet kandidati
pra numri që i korespondon kandidatit në listën e partisë së koalicionit. Me një flet votimi kaq të vogël, jo me atë librin e trash apo me fletën e votimit çarçaf që pretendon Ilir Rama, zgjidhet problemi. Pra, tjetë e qartë, e gjithë përpjekja e Ilir Ramës është që të ndryshoj rregullat e lojës, duke futur një koalicion që përpiqet të pengoj opozitën e bashkuar, por kjo është e pamundur. Prish standardin, kjo duhet shënuar, por opozita do t'a çojë deri në fund të betejë dhe në çdo rast zgjedhjet e ardhshme do t'i fitojë. Për sa i përket Këshillit Politik, u përpoq që ta përdorte Këshillin Politik si justifikues, por e pati të pamundur. Në 3 javë dështoi që ta bënte këtë, e vetmja gjë që bëri është pengoi zbatimin e marrëveshjes 14 janarit për të dërguar një kërkesë në Odir që të na jepte opinionin zyrtar në lidhje me këtë çështje.